Akuzat e Rudi Vatës për shitje ndeshje shkan shkaktuar një stuhi polemikash në ambientin shqiptar të futbolit. Neptun Bajko ishtë trajneri kombëtares shqiptare në kohën e ndeshjes Shqipëri-Wales të vitit 1995, rëfen për televizionin Klan detajet të takimit të shumë përfolur. Unë di që në hotel Dajdi më kanë ardhur dy persona, një i për cilëve më ka thënë, profesor, ndeshja është vënë në Eurolotën Evropiane, është manipuluar dhe ki kujdes me ekipin sepse rezultati është fiksuar. Kam thritur dy lojtarë më kryesor të ekipit dhe i kam çfaqur dyshimet e mia mbi bazën e personave që më thanë këto gjëra. Mu betuan që në qofë se ndodhë kjo gjë do jetë shumë fatale. Në ekip nuk mendojmë fjalët e tyre, nuk mendojmë që të ndodhë gjë e tillë. Megjithëse pozicioni i ekipit shqiptar me fitoren ndaj Wales-it shkonte në 10 pikë dhe detyrimisht diçka dhe mund të luajë. Vetë trajneri ka patur në atë kohë idenë se diçka nuk shkonte në lojën e skuadrës së tij. Shqipëria nuk luajti normalisht ndeshjen, megjithëse Kuqezin kaluan avantazh që në minutën e 3. Bajko shton se polemikat që janë hapur janë diçka pozitive për të zbardhur të vërtetat e futbollit shqiptar në këto 15 vitet e fundit.